Restoranti dukej sikur kishte humbur shpirtin dhe ai duhej të zbulonte arsyen para se gjithçka të shembej. I maskuar si klient u zhyt në zemrën e problemit dhe njohu dikë që ndriçonte edhe ditët më të zymta. Ti dukesh ndryshe, tha ajo, pa e ditur sa e vërtet ishte. Por kur e vërteta doli në shesh, dhimbja e mashtrimit ishte më e madhe se çdo qëllim i mirë. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po na ndiqni, duke vazhduar. Marcel Krasniqi kur nuk e kishte imagjinuar se do të arrinte në pikën ku nuk do të njihte më për andorinë e tij. I ulur në sallën e mbledhjeve të zyrës qendrore, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ai vështronte raportet e shpërndara mbi tavolinën prej druri are sikur të ishin akuza të heshtura. Numra në rënje, ankesa në rritje, punonjës që jepnin dorëheqjen, klientë që kalonin te konkurrentët. Rjeti i restoranteve që babai i tij e kishte ndërtuar gjatë 30 viteve dhe që ai e kishte trashëguar me aq krenari 5 vjet më parë, po shkërmoqej dal nga dal dhe ai nuk arrinte ta kuptonte saktësisht pse. Ishte 32 vjeç, me MBA në administrim biznesi, konsulent të shtrenjtë, mbledhje strategjike çdo javë. Por asgjë nga këto nuk dukeje mjaftueshme për të ndalur gjakderdhjen. Shifrat thoshin një gjë, por Marceli ndjente se diçka më e thellë po ndodhte, diçka që tabelat e llogaritjeve nuk arrinin ta kapnin. Ishte sikur zemra e restoranteve të kishte pushuar së rrahuri dhe askush nuk dinte ta shpjegonte arsyen. Atë pasdite të enjte, pas një mbledhjeje tjetër frustruese me drejtor që përsërisnin të njëjtat analiza boshe, Marceli mori një vendim që do ta bënte baban e tij të rrotullonte syt nëse do të ishte ende gjallë. Thiri Besnikun, asistentin e tij të besuar, dhe mbylli derën e zyrës. Besniku ishte rreth të 40-tave, i matur dhe besnik, një nga të paktët njerëz tek të cilët Marceli besonte vërtet. Dua të bëj diçka që do të duket siç menduri, besnik. Dua që të më dëgjosh deri në fund para se të thuash ndonjë gjë. Besniku rregulloi syzet dhe kryqëzoi krahët, tashmë i përgatitur për të dëgjuar një tjetër ide të pazakon nga shefi i tij. Marceli kishte famën e të qenit kreativ, ndonjëherë impulsiv, por rrallëherë gabonte kur i besonte intuitës. Do të maskohem. Do të hyj si klient në një nga restorantet tona, atë në blok, ai që ka humbur më shumë lëvizje muajt e fundit. Dua të shoh me sytë e mi se çfarë po ndodh. Dhe pastaj dua që ti të më punësosh si punonjës. Kamarier, ndihmës kuzhinier, çfarëdo qoftë. Dua të punoj atje nga brenda, pa e ditur askush se kush jam. Besniku heshti për disa sekonda, duke përpunuar informacionin. Pastaj pshertiu dhe tundi kokën, gjysmë mosbesues, gjysmë i admiruar. Je i sigurt për këtë? Nëse dikush e zbulon, do të jetë një skandal. Dhe nëse ortakët e tjerë e marrin vesh, do të vënë në dyshim shëndetin tënd mendor. Marceli buzëqeshi lehtë, një buzëqeshje e lodhur, por e vendosur. Prandaj askush nuk duhet ta di. Vetëm ti do të përdor një emër tjetër, rroba të tjera, do të sillem si dikush që ka nevojë për atë punë. Duhet të ndjej atë që ndjejnë punonjësit, të kuptoj atë që shohin klientët. Raportet gënjejnë, besnik. Ose të paktën nuk e tregojnë të gjithë historinë. Të nesërmen, Marceli u zgjua herët dhe shkoi në një dyqan popullor në tregun Çam. Bleu pantallona jeans të thjeshta, bluza pa stampa, një palë atlete të vjetruara qëllimisht dhe madje ndryshoi prerjen e flokëve në një berberhane lagjeje. Hoqi orën zvicerane, la mënjan celularin e punës dhe mori një aparat bazik. Duke u parë në pasqyrë, gati nuk e njohu veten. Biznesmeni me kostum dhe kravat i kishte lënë vendin një djalit të zakonshëm, dikujt që mund të ishte çdo punëtor i qytetit të Tiranës. Në fund të pasdites, i veshur me rrobat e reja dhe me një çantë shpine të vjetër që e bleu qëllimisht, Marceli hyri në restorantin Villa Shia, i vendosur në një cep të lëvizshëm të bllokut. Vendi kishte kapacitet për 100 persona, tavolina druri rustike, mure të dekoruara me motive tradicionale dhe një aromë që duhej të ishte ftuese, por që në atë moment dukej artificiale, e sforcuar. U ul në një tavolinë pranë dritares dhe vëzhgoi. Salla ishte shumë e zbrazët për një orar të ngarkuar. Vetëm 4 tavolina të zëna, kamarier të mbështetur në mure me shprehje të lodhura, një muzikë ambienti shumë e ulët për t'u vënë re. Atmosfera ishte e rëndë, sikur të gjithë aty të ishin duke kryer një dënim në vend që të punonin. Atëherë u shfaq ajo. Një vajzë e re rreth të 26-tave, me flokë gështenjë të lidhur bisht kalipaksa të shprishur, uniform pak të rrudhur, por me një buzëqeshje të sinqertë në fytyrë.
Ajo ju afrua tavolinës së tij me një natyrshmëri që binte plotësisht në kontrast me ambientin apatik përreth. Mirë dita. Mirë se vini në Vila Shia. Hera e parë këtu? Marceli pohoi me kokë, duke u përpjekur të dukej si një klient i zakonshëm. Po. Kam dëgjuar për vendin dhe vendosa ta provoj. Ajo nxori bllokun nga përparsja dhe qeshi lehtë. Mirë, do të jem e sinqert me ty, menuja ka ndryshuar së fundmi dhe jo gjithçka është ende në pikën e duhur, por mund të tregoj se çfarë ja vlen vërtet. Risotto me karkaleca është e mirë, fileto me patate të fërguara është e ndershme dhe kafja është e fortë si rallkun. Nëse do diçka më të lehtë, kemi një sallatë Cezar që Sonia e përgatit me dashuri. Marceli u befasua nga sinqeriteti. Shumica e kamerierëve recitonin menun si robot. Ajo vajzë dukej sinqerisht të shqetësuar që ai të bënte një zgjedhje të mirë. Do të marr risotton, atëherë. Dhe një lëng portokalli. Zgjedhje e shkëlqyer. Vetëm më jep një 20 minuta, sepse kuzhina sot është e ngadalë. Por të garantoj se do t'ja vlej. Ndërsa shënonte, Marceli vuri re emrin në etiket, Larisa. Emër i thjesht, i bukur, shqiptar. Ajo u kthye për të shkuar në kuzhinë, por më parë hodhi një vështrim pas dhe komentoi, pothuajse si pa të keq, dhe qetësohu, atmosfera këtu është pak si në mort sot, por ne përpiqemi ta gjallërojmë, e di? Ai gati qeshi. Ajo e kishte kuptuar. Ai koment i paqëllimshëm konfirmonte gjithçka që ai dyshonte. Problemi nuk ishte vetëm strukturor, ishte njerëzor. Vendi ishte i sëmur dhe njerëzit e ndjenin këtë në lëkurë. Ndërsa priste porosin, Marceli vëzhgoi ndërveprimet. Një menaxher i moshës së mesme, barkalec, me flokë të lyrë me gjel dhe një shprehje përhershëm të irrituar, qarkullonte mes tavolinave si një përgjegjës i egër. Ai quhej Roland, nga sa arriti të dëgjonte Marceli. Roland ndalonte pranë punonisëve dhe fliste me zë të ulët, por toni ishte gjithmonë i ashpër, kërcënues. Kur Larisa kaloi pranë tij duke mbajtur një tabaka, burri e tërhoqi nga krahu dhe i pëshpëriti diçka që Marceli nuk arriti ta dëgjonte, por që bëri që fytyra e vajzës të mbyllej për një çast. Ajo mori frym thellë, pohoi me kokë dhe vazhdoi rrugën, duke e rifituar buzëqeshjen para se të arrinte në kuzhinë. Marceli ndjeu një therrje zemërimi. Si mundej një menaxher të trajtonte një punonjëse në atë mënyrë në publik, pa asnjë siklet? 20 minuta më vonë, Larisa u kthye me pjatën. Risotto ishte e servirur bukur, me aromë hudhre dhe vere të bardhë. Ajo e vendosi pjatën në tavolinë me kujdes dhe komentoi, ja ku është, e ngrohtë dhe me aromë. Nëse nuk të pëlqen, më thuaj se do të zihem me kuzhinën për ty. Marceli mori pirunin e parë dhe ju desh ta pranonte, ishte e shkëlqyer. Ai ja tha këtë asaj dhe Larisa buzëqeshi, e kënaqur. Sonia është magjike. Ajo gatuan me zemër, e di? Është për të ardhur keq që nuk kemi më shumë lëvizje. Kjo grua meritonte një restorant plot çdo ditë. Pse mendoni se ka rënë lëvizja? Pyeti Marceli, duke u shtirur si një klient kureshtar. Larisa ngriti supet, por vështrimi i saj u bëi largët për një moment. Oh, ka shumë gjëra që ndodhin këtu. Ndryshime në menaxhim, njerëz që largohen, atmosferë e rëndë. Ndonjëherë mendoj se i mungon shpirti, e di? Mungon dikush që kujdeset vërtet për vendin. Por sidoqoftë, nuk do të mërzis me problemet e brendshme. Ha aty se pastaj të sjell një kafe që do të jap jetë të re. Ajo u largua para se ai të mund të pyeste më shumë. Marceli hëngri ngadalë, duke vëzhguar gjithçka. Pa Rolandin duke i bërtitur një kamarieri të ri, sepse u vonua të pastronte një tavolinë. Pa një kuzhiniere shtatzën, që duhet të ishte Sonia, duke u qortuar për diçka që ai nuk arriti ta identifikonte. Pa Larisen duke ndërhyr diskretisht, duke qetësuar kolegët, duke shpërndar buzëqeshje sikur të ishin ilaçe kundër helmit të atij ambienti. Kur mbaroi, kërkoi llogarinë. Larisa e solli dhe ai pagoi me para në dorë, duke lënë një bakshish bujar. Ajo e falenderoi, e befasuar, dhe komentoi, "Wow, faleminderit. Nuk ishte nevoja, por ndihmon shumë." Eja përsëri, në rregull? Kemi nevojë për klient që vlerësojnë ushqimin e vërtetë. Marceli doli prej andej me zemër të shtrënguar dhe me sigurinë se kishte marrë vendimin e duhur. Ai restorant po vdiste nga brenda dhe jo nga mungesa e talentit apo përkushtimit.
Ishte nga mungesa e respektit, e leadershipit, e njerëzillëkut. Dhe Larisa, edhe në mes të gjithë asaj, ishte drita e vetme që ai arriti të shite. Atë natë, i telefonoi besnikut dhe konfirmoi planin. Dua të më punësosh si kamarier. Që nesër. Përdor një emër të rem, shpik një histori. Më fut atje brenda. Besniku pshërtiu nga ana tjetër e linjës. Në rregull, Marcel. Por nëse kjo gjë shkon keq, do të duhet të përballesh vetë me pasojat. Të hënën pasardhëse, Marceli u zgjua në 5 të mëngjesit. Veshur me pantallona të zeza, këmishë të bardhë dhe këpucë të zeza bazike, uniformën që besniku ja kishte siguruar. Emri i rem që do të përdorte ishte Marcel Shkreli, një emër aq i zakonshëm sa askush nuk do të dyshonte. Historia e tij do të ishte e thjeshtë, ishte i papunë, kishte nevojë për para, kishte përvojë në shërbimin ndaj klientit. Arriti në restorant nga dera e pasme, siç e kishte udhëzuar besniku. Roland e priti me një vështrim për buzës, sikur po i bënte një nder të madh duke e punësuar. Ke përvojë? Pak, u përgjigj Marceli, duke sforcuar një ton të përulur. Atëherë ose do të mësosh shpejt, ose do të fluturosh jashtë. Nuk kam durim për amator. Larisa do të tregoj gjërat bazike. Pastaj ja del vetë. Rolandi u largua dhe Marceli mori frym thellë. Ishte brenda. Tani ishte koha për të parë, ndjerë dhe kuptuar gjithçka nga brenda. Larisa u shfaq disa minuta më vonë, duke lidhur përparsen dhe duke rregulluar etiketën e emrit. Kur pa Marcelin, ajo zgurdulloi sytë dhe buzëqeshi, e befasuar. Opa! Ti je ai djali i risotto së premtes, apo jo? Çfarë rastësie? Të punësuan? Marceli pohoi me kokë, duke u përpjekur të dukej i turpëruar. Po, më duhej një punë. Kur dëgjova se kishin një vend të lirë, erdha të provoja. Ajo i dha një shuplak miqësore në shpatull. Mirë se erdhe në cirk, atëherë. Eja, do të tregoj ku ndodhet gjithçka. Dhe qetësohu, fillimi është gjithmonë pak kaotik, por do t'ja marrësh dorën. Ajo e çoi nëpër korridore, duke i treguar kuzhinën, magazinën, dhomën e improvizuar të zhveshjes, vendin ku mbaheshin tabakat dhe pjatat. I shpjegonte gjithçka me një durim që Marceli nuk e priste, duke bërë shaka për kafetieren tekanjoze dhe për frigoriferin që bënte një zhurmë si motor kamioni. Sekreti këtu është të mos marrësh asgjë personale. Rolandi le shumë, por në thelb është thjesht një njeri i frustruar. Ne bëjmë sikur e dëgjojmë, ulim kokën dhe vazhdojmë lojën. Është e vetmja mënyrë për të mbijetuar. Marceli pohoi me kokë, por për brenda po zjente. Si duronin ata njerëz të punonin nën komandën e dikujt kaq toksik. Dhe pse ai, pronari i gjithë asaj, nuk e kishte vënë re kurrë? Turni i parë ishte një katastrofë. Ai mbante tabakat me duar që i dridheshin, ngatëronte porosit, pengoi në këmbët e veta. Në një moment të caktuar, gati sa nuk rrëzoi një pjatancë të tërë me makarona në tokë. Ishte Larisa ajo që u shfaq nga hiçi dhe e kapi tabakan në kohë, duke qeshur me situatën. Qetësohu, luftëtar. Dukesh si një pinguin në akull. Merr frym thellë dhe ec ngadalë. Askush këtu nuk është superhero. Ajo e mësoi si të ekuilibronte më mirë peshën, si të përdorte dorën e majtë si mbështetje, si të ecte duke parë përpara dhe jo këmbët. Mes një këshille dhe tjetrës, ajo ja largonte tensionin me komente qesharake, duke e shndërruar çdo gabim në një arsye për të qeshur në vend të turpit. Në mes të turnit, Roland e kapi Marcelin duke u penguar në një karrige dhe shpërtheu. Çfarë palaçollku është ky? Je kamarier apo komedian? Nëse nuk ja del dot, merr gjërat e tua dhe largohu. Marceli ndjeu gjakun t'i ngjitej në kokë, por para se të mund të përgjigjej, Larisa ndërhyri. Qetësohu, Roland, ai është i ri. Të gjithë gabojnë në fillim. Unë kujdesem për të. Rolandi u fri, i irrituar, por u largua. Marceli e pa Larisen, mirënjohës, por edhe i hutuar. Pse e mbronte ajo? Ajo as nuk e njihte mirë. Përgjigja erdhi gjatë pushimit, kur të dy u ulën në pjesën e pasme të restorantit, në një stol plastik pranë një kove me akull. Larisa hapi një kuti ushqimi të thjeshtë, oriz, fasule dhe një copë pul, dhe i ofroi gjysmën atij. Merr, ha pak. Vë bas që nuk ke pasur kohë as të hash drejt siç duhet. Marceli hezitoi, por pranoi.
Hëngrën në heshtje për disa minuta, derisa ajo filloi të fliste, pothuajse sikur po mendonte me zë të lartë. E di, unë i mbroj të rinjt sepse e di sa e vështirë është në fillim. Kur hyra këtu, 2 vjet më parë, edhe unë isha një katastrofë. Rëzoja gjëra, haroja porosi, më qortonin çdo ditë. Por pati njerëz që patën durim me mua, më mësuan, më dhanë forcë. Tani unë bëj të njëjtën gjë. Duhet të kujdesemi për njëri tjetrin, sepse askush tjetër nuk do ta bëjë. Marceli heshti, i prekur nga thjeshtësia dhe bujaria e asaj gruaje. Ajo nuk e dinte se ai ishte pronari. Ajo nuk po përpiqej t'i bënte përshtypje askujt. Ishte thjesht ajo që ishte, një njeri i mirë, duke u përpjekur të mbijetonte në një vend që nuk e meritonte zemrën e saj. Dhe ti gjithmonë ke dashur të punosh në restorant? Pyeti Marceli, sinqerisht kureshtar. Larisa ngriti supet, një buzëqeshje e trisht në fytyrë. Në të vërtetë, unë gjithmonë kam dashur të kem restorantin tim. Të vogël, të thjesht, me ushqim shtëpie, e di? Një vend ku njerëzit të ndihen si në shtëpi. Por kjo është vetëm një ëndër. Për momentin duhet të punoj këtu dhe të ndihmoj nënën time. Ajo po kalon disa probleme shëndetësore dhe trajtimi është i shtrenjtë. Një ditë, kush e di, ndoshta mbledh para të mjaftueshme për ta bërë ëndrrën time realitet. Ajo fliste me një përzierje shprese dhe dorëheqjeje që ja theu zemrën Marcelit. Këtu ishte një grua me talent, vizion dhe mirësi, e bllokuar në një punë që e mbyte, duke punuar për një shef që e poshtëronte, duke luftuar e vetme për të kujdesur për ata që donte. Ditët në vijim ishin intensive. Marceli po ja merrte dorën punës, duke mësuar të mbante tabakat, të mbante mend porosit, të merrej me klientët. Larisa ishte gjithmonë pranë, duke e korrigjuar, mësuar, duke bërë shaka. Ai filloi të kuptonte se ajo ishte zemra e atij vendi. Ishte ajo që qetësonte klientët nervoz, që ngushëllonte kolegët e poshtëruar, që sillte lehtësi në një ambient që duhej të ishte mikpritës, por që ishte bërë një burg. Natën, kur të gjithë kishin ikur, Marceli mbetej vetëm në sallën e zbrazët, duke parë tavolinat boshe dhe duke ndier peshën e përgjegjësisë. Ai vend ishte i tij. Ata njerëz punonin për të. Dhe ai e kishte lënë gjithçka të shkatërrohej pa e kuptuar. Kishte qenë kaq i munguar, kaq i fokusuar në numra dhe strategji, sa që kishte harruar gjën themelore, që një restorant nuk bëhet me ushqim, bëhet me njerëz. Dhe në qendër të gjithë asaj, duke shkëlqyer edhe në mes të kaosit, ishte Larisa. Një grua që mezi e njihte, por që tashmë kishte prekur diçka brenda tij, diçka që ai as nuk e dinte se ekzistonte. Diçka e rrezikshme, sepse ai e dinte se, herët avon, do t'i duhej të zbulonte të vërtetën. Dhe kur kjo të ndodhte, gjithçka do të shembej. Por për momentin, ai ishte thjesht Marcel Shkreli, kamarieri i ngathet që po mësonte të ekuilibronte pjatat dhe të kuptonte kuptimin e vërtet të punuarit me dinjitet. Java e parë e Marcelit si kamarier ishte një malore emocionesh dhe zbulimesh. Çdo turn zbulonte një shtresë të re të atij universi që ai mendonte se e njihte, por që në të vërtetë ishte plotësisht i huaj i parë nga brenda. Zgjoi herët, vishte uniformën e thjeshtë dhe shkonte në restorant me një përzierje ankthi dhe vendosmërie. Duart nuk i dridheshin më aq shumë kur mbante tabakat, hapat u bën më të sigurt, dhe dalë ai po bëhej pjesë e asaj makinerie të padukshme që e bënte Villa Shia të funksiononte. Por më shumë se të mësonte të shërbente tavolinat dhe të memorizonte menut, Marceli po mësonte për njerëzit. Sonia, kuzhinierja shtatzën, ishte 38 vjeç dhe po priste fëmijën e saj të tretë. Punonte në këmbë për 8 orë rresht, edhe me këmbë të ënjtura dhe shpinë që i dhimbte, sepse i duhej rroga për të mbajtur familjen. Sa herë që Roland i bërtiste, Sonia ulte kokën dhe vazhdonte përpara, duke gëlltitur poshtërimin sikur të ishte pjesë e menusë së përditshme. Ishte edhe Iriu Ardit, një kamarier 22 vjeçar që studionte për administrim biznesi natën dhe punonte ditën. Ëndërronte të menaxhonte biznesin e tij një ditë, por për momentin duronte qortimet e padrejta të Rolandit sepse duhej të paguante fakultetin. Ishte Teto Melia, ndihmësja e pastrimit që vinte në 5 të mëngjesit dhe largohej në 3 të pasdites, gjithmonë me një buzëqeshje të lodhur në fytyrë dhe një histori qesharake për nipërit e mbesat për të treguar. Dhe ishte Larisa. Ah, Larisa. Çdo ditë, Marceli zbulonte diçka të re për të. Zbuloi se ajo vinte gjysmë ore para turnit për të ndihmuar Sonian të organizonte kuzhinën. Zbuloi se ajo ruante një pjesë të bakshishit për të bler ilaçe për nënën e saj.
Zbuloi se ajo kishte zakon të këndonte me zë të ulët ndërsa pastronte tavolinat, gjithmonë këngë të vjetra qytetare shqiptare që nëna e saj I dëgjonte në shtëpi. Zbuloi gjithashtu se, pas asaj gëzimi ngjitës, kishte një trishtim të thellë që ajo e fshite shumë mirë. Mund të shihej në sytë e saj, kur mendonte se askush nuk po e shikonte, një lodhje që shkonte shumë përtej trupit. Ishte një lodhje e shpirtit, e dikujt që mban botën mbi supe dhe nuk mund të lejoj askënd të vërej peshën. Një të martë me shi, Marseli po organizonte takëmet kur dëgjoi një zhurmë që vinte nga kuzhina. Ishte gati ora 11 e natës dhe restoranti ishte mbyllur. Të gjithë kishin ikur, ose të paktën kështu mendonte ai. Kur e shtar dhe pak I shqetësuar, eci deri atje dhe gjeti një skenë që e befasoi. Larisa ishte vetëm në kuzhinë, me flokët e lëshuar që I binin mbi supe, duke veshur një përparse personale mbi rrobat e zakonshme. Në banakun para saj kishte përbërës të shpërndar, domate, borzilok I freskët, vaj ulliri, djath, makarona. Ajo ishte e përqendruar, duke prerë domatet me një saktësi mbresëlënëse, plotësisht e zhytur në atë që bënte. Marseli qëndroi në derë, pa ditur nëse duhej ta ndërpriste apo të largohej diskretisht. Por para se të mund të vendoste, Larisa ngriti kokën dhe u hodh pak nga frika. Wow, më trembe. Mendova se të gjithë kishin ikur. Më fal, po mbaroja se organizuari sallën dhe dëgjova zhurmë. Gjithçka në rregull? Çfarë po bën këtu në këtë orë? Larisa hezitoi, sikur po vendoste nëse mund t'i besonte. Pastaj pshertiu dhe I bëri shenjë të afrohej. Po stërvitem. Ka një konkurs gastronomik pas disa muajsh dhe unë dua të marr pjesë. Çmimi është një shumë e mirë parash, e mjaftueshme për të ndihmuar nënën time me trajtimin. Por duhet të jem e përgatitur, e di? Kështu që vi këtu natën, kur të gjithë kanë ikur dhe përdor kuzhinën për të praktikuar. Rolandi nuk e di, sigurisht. Po ta dinte, me siguri do të më pushonte nga puna. Marseli ndjeu një therrje zemërimi kur dëgjoi këtë. Ajo ishte aty, duke përdorur kohën e saj të lirë, duke rrezikuar punën, gjithçka për të ndihmuar nënën e saj. Dhe menaxheri, që duhej të mbështeste dhe inkurajonte punonjësit, ishte një pengesë në vend të një aleati. Dhe çfarë po bën sot? Një salcë domatesh të freskëta me borzilok. Duket e thjeshtë, por duhet të jetë perfekte. Sekreti qëndron në ekuilibrin mes ëmbëlsisë së domates dhe aciditetit në pikën e saktë të zierjes. Gjyshja ime e bënte kështu dhe unë po përpiqem të rikrijoj recetën e saj, por me një prekje më moderne. Ajo u kthye të priste domatet dhe Marseli qëndroi aty duke vëzhguar. Kishte diçka pothuajse poetike në mënyrën se si ajo I trajtonte përbërësit, sikur po bisedonte me ta në një gjuhë që vetëm ajo e kuptonte. Pas disa minutash, Larisa e pa me një buzëqeshje të ndrojtur. Do të më ndihmosh? Betohem se nuk do të detyroj ta hash nëse del keq. Marseli qeshi dhe mori një përparse. Sigurisht. Por të paralajmëroj se përvoja ime në kuzhinë është praktikisht zero. Më së shumti di të bëj një supë të gatshme pa e djegur. Larisa shpërtheu në të qeshura dhe filloi t'i jepte udhëzime. Ai preu qepët në mënyrë të parregullt, gati derdhi vaj ulliri në tokë, ngatëroi rigonin me trumzën. Ajo korrigjoi gjithçka me durim, duke qeshur me ngaftësinë e tij dhe duke e shndërruar momentin në diçka të lehtë dhe argëtuese. Dalë nga dalë, salca filloi të merrte formë dhe aroma që u përhap në kuzhinë të hapte oreksin. Ndërsa prisnin që salca të zjente në zjarr të ulët, të dy ulën në dyshemen e kuzhinës, mbështetur në dollap me një shishe ujë për të ndarë. Larisa nisi bisedën kurioztare. Po ti, Marcel? Cila është historia jote? Pse po punon këtu? Marceli ndjeu zemrën t'i rrite më shpejt. Kishte përgatitur një histori, sigurisht, por të gënjente atë po bëhej gjithnjë e më e vështirë. Kam qenë pak I humbur kohët e fundit. Kam punuar në disa vende, por kur nuk jam përshtatur siç duhet. Kur pash vendin e lirë këtu, mendova se mund të ishte një shans për të filluar nga e para, e di? Larisa pohoi me kokë, mirë kuptuese. E kuptoj. Ndonjëherë na duhet të fillojmë nga zeroja për të kuptuar ku duam të jemi vërtet. Edhe unë kam ndryshuar punë disa herë para se të përfundoja këtu. Jo se këtu është perfekt, larg asaj, por të paktën kam kolegët, Sonjan, ushqimin. Dhe tani kam edhe ty, kamarierin më të ngathët që kam parë ndonjëherë.
Ajo i dha një shtytje të lehtë, lozonjare, dhe Marceli buzëqeshi. Kishte një intimitet që po rritej mes tyre, diçka që shkonte përtej shoqërisë së thjeshtë të punës. Ishte sikur po ndërtonin një lidhje të heshtur, të bërë nga gjeste të vogla, vështrime dhe të qeshura të përbashkëta. Salca u bë gati dhe Larisa e provoi, duke mbyllur sytë për ta vlerësuar. Pastaj i ofroi një lugë Marcelit. Ai e provoi dhe mbeti i impresionuar. Ishte e shijshme, e ekuilibruar, me shtresa shije që ai as nuk e dinte se mund të ekzistonin në diçka kaq të thjeshtë. Është e pabesueshme, Larisa. Seriozisht. Nëse e bën këtë në konkurs, me siguri do të fitosh. Ajo buzëqeshi, por buzëqeshja nuk i arriti në sy. Do të doja ta besoja këtë. Por ka kaq shumë njerëz të talentuar që konkurrojnë. Dhe unë jam thjesht një kameriere restoranti që gatuan në kohën e lirë. Kush do ta marrë seriozisht dikë si unë? Marceli ndjeu dëshirën t'i thoshte të vërtetën në atë moment. Donte t'i tregonte se ai ishte pronari, se mund ta ndihmonte, se ajo nuk kishte nevojë të nënvlerësonte veten. Por diçka e ndaloi. Ndoshta ishte frika se mos humbiste atë lidhje të sinqertë që po krijohej. Ndoshta ishte ndërgjegjja se, nëse ajo do ta dinte se kush ishte ai, gjithçka do të ndryshonte. Kështu që ai thjesht tha, unë të marr seriozisht. Dhe nëse unë të marr, edhe njerëz të tjerë do ta bëjnë. Ti thjesht duhet të besosh në veten tënde. Ata qëndruan aty edhe për pak kohë, duke biseduar për receta, kujtime fëmijërie, ëndra të ruajtura. Larisa tregoi për nënën e saj, zonja Tefta, një grua e fortë që e rriti vajzën e saj vetëm pasi babai u largua. Tregoi se nëna e saj gjithmonë e kishte inkurajuar dashurinë e saj për kuzhinën, edhe kur nuk kishin shumë para. Tregoi se tani, duke parë nënën e sëmurë dhe pa forca, ndjente se duhej t'ia kthente gjithë dashurinë dhe kujdesin që kishte marrë. Nëna ime gjithmonë thoshte se ushqimi i bërë me dashuri shëron çdo trishtim. Dhe unë e besoj këtë. Prandaj dua të kem restorantin tim një ditë. Dua të krijoj një vend ku njerëzit të ndihen të mirëpritur, ku mund të harrojnë problemet për disa orë dhe thjesht të shijojnë një ushqim të mirë dhe një shoqëri të mirë. Marceli dëgjonte çdo fjalë sikur po dëgjonte një zbulesë. Ajo grua para tij kishte më shumë vizion dhe zemër se shumë biznesmen që ai njihte. Ajo e kuptonte thelbin e asaj që duhej të ishte një restorant, diçka që ai vetë e kishte harruar me kalimin e viteve. Në ditët në vijim, takimet e natës në kuzhinë u bën rutinë. Marceli shpikte justifikime për të qëndruar deri vonë dhe Larisa gjithmonë e ftonte për ta ndihmuar. Ai po mësonte teknika bazë, duke provuar receta, duke gabuar dhe duke ia dalë. Por më shumë se të mësonte të gatuante, ai po mësonte për të. Për mënyrën se si ajo fliste për ushqimin me nderim, sikur çdo pjatë të ishte një histori që po tregohej. Për mënyrën se si ajo ndriçonte kur diçka shkonte mirë dhe si qeshte me dështimet e veta pa u tronditur. Dhe dalë nga dalë, pa e kuptuar saktësisht kur apo si, Marceli po binte në dashuri. Ishte një ndjenjë e rrezikshme dhe e papërshtatshme. Ai e dinte këtë. Sepse sa më afër i afrohej asaj, aq më i rënd bëhej sekreti që mbante. Ai nuk ishte Marcel Shkreli, kamarieri i ngathët. Ishte Marcel Krasniqi, pronari i rrjetit të restoranteve, njeriu që kishte fuqinë të ndryshonte jetën e saj me një të rënd të lapsit. Dhe ajo nuk e kishte iden. Por gjatë ditës, kur ishin në sallë, realiteti kthehej me forcë të plotë. Rolandi vazhdonte të ishte një tiran. Ai i bërtiste Sonjas për çdo arsye, poshtëronte arditin para klientëve, shpërndante paralajmërime të rreme sikur të ishin konfeti. Dhe Larisa, sa herë që mundej, ndërhynte. Mbronte kolegët, thithte një pjesë të zemërimit të menaxherit, vendosej si mburoj mes tij dhe më të pambrojturve. Një të premte veçanërisht të tensionuar, Rolandi humbi plotësisht kontrollin. Sonja la të binte një tenxhere dhe ai shpërtheu, duke i bërtitur asaj në mes të kuzhinës, duke e quajtur të paaftë, duke thënë se po mendonte ta pushonte nga puna. Marceli, që ishte afër, pa Larisën të hynte në kuzhinë si një uragan dhe të vendosej mes të dyve. Mjaft, Roland. Ajo la të binte një tenxhere, nuk vrau njeri. Nuk ke nevojë të bërtasësh në këtë mënyrë. Rolandi u kthye nga ajo, me fytyrën të kuqe nga zemërimi. Dhe kush mendon se je ti që më jep urdhra? Ti je thjesht një kameriere. Rri në vendin tënd para se të pushoj edhe ty nga puna. Larisa nuk u tërhoq.
Më pushon nga puna, atëherë. Por unë nuk do të rri këtu duke parë se si i poshtëron njerëzit në këtë mënyrë. Sonia punon më shumë se kushto këtu dhe ti e di këtë. Rolandi bëri një hap përpara, kërcënues, dhe Marceli ndjeu gjakun t'i zjente. Ishte sekonda larg zbulimit se kush ishte dhe t'i jepte fund asaj situate aty për aty. Por para se të mund të bënte ndonjë gjë, Rolandi u tërhoq, duke u fryrë si një dem i irrituar. Je me fat që jam me humor të mirë sot. Por kjo do të shkojë në dosjen tënde. Edhe një si kjo dhe fluturon prej këtu. Ai doli duke përplasur derën dhe Larisa mori frym thellë, duke u dridhur lehtë. Sonia e përqafoi duke qarë qetësisht duke e falënderuar. Marceli qëndroi aty i pafuqishëm me duart e mbledhura grusht duke u rryer çdo sekond të asaj farse. Ai kishte fuqinë të jepte fund asaj menjëherë, por e dinte se nëse zbulonte të vërtetën në atë moment, do të humbiste gjithçka që kishte ndërtuar me Larisën. Atë natë, kur të dy ishin përsëri në kuzhinë, Larisa ishte më e qetë se zakonisht. Marceli vuri re se ajo i kishte syt me lot, megjithse përpiqej ta fshite. Je mirë? Larisa ngriti supet duke përzier pa mend një tas me miell. Jam e lodhur, Marcel. E lodhur së luftuari, së përpjekuri të mbrojë të gjithë, së marri qortime pse bëj atë që është e drejtë. Ndonjëherë mendoj se do të ishte më e lehtë thjesht të ulja kokën dhe t'i lija gjërat të ndodhnin. Mos e thuaj këtë. Ti je e vetmja person këtu që ka guximin të përballet me Rolandin. Po të mos ishe ti, ky vend do të ishte i padurueshëm. Ajo e pa atë dhe kishte kaq shumë cenueshmëri në atë vështrim saqë Marceli ndjeu zemrën t'i shtrëngoi. Por për çfarë, Marcel? Për çfarë lodhem kaq shumë? Për të vazhduar të marrë një rrogë qesharake, duke u poshtëruar, duke parë kolegët e mi të vuajnë? Pyes veten nëse ja vlen. Marceli u afrua dhe, pa menduar shumë, i kapi dorën. Ja vlen. Ja vlen sepse ti je ndryshimi mes këtij vendi që është thjesht një restorant tjetër dhe një vendi ku njerëzit ende besojnë se mund të trajtohen me dinitet. Ti nuk e sheh, por ti je e rëndësishme. Për Sonjan, për Arditin, për Teto Melihan. Dhe për mua gjithashtu. Larisa heshti duke parë duart e tyre të ndërthurura. Pastaj buzëqeshi, një buzëqeshje e vogël dhe e lodhur. Faleminderit. Kisha nevojë ta dëgjoja këtë. Ata qëndruan kështu për disa sekonda dhe Marceli kuptoi se po kalonte një vit të rrezikshme. Por nuk arriti ta lëshonte dorën e saj. Nuk donte. Përgatitja për konkursin po intensifikohej. Larisa provonte receta të ndryshme çdo natë, risotto, makarona të freskëta, ëmbëlsira delikate. Marceli u bë asistenti i saj zyrtar, duke ndihmuar me çfarë të mundej dhe duke ngatëruar kur nuk mund ta shmangte. Por më shumë se të ndihmonte, ai ishte aty për shoqërinë, për momentet e vjedhura kur mund të ishin vetëm ata të dy, pa hierarki, pa gënjeshtra të dukshme, vetëm dy njerëz që kuptoheshin. Në një nga ato net, ndërsa prisnin një sufle të rritej në furr, Larisa komentoi: "E di, ndjej se ti je ndryshe nga njerëzit e tjerë që punojnë këtu. Nuk di ta shpjegoj mirë. Është sikur ti nuk i përket këtij vendi. Sikur të ishe më i madh se gjithë kjo." Marceli ndjeu një të ftohtë në shpinë. Ajo po fillonte të dyshonte. Çfarë do të thuash me këtë? Nuk e di. Ke një mënyrë të foluri, të sjelluri, që nuk përputhet me dikë që punon si kamarier. Duket sikur ke parë më shumë gjëra, ke jetuar më shumë. Ose ndoshta thjesht po fantazoj. Ajo qeshi, por Marceli e dinte se nuk ishte fantazi. Ajo ishte shumë inteligjente dhe perceptuese për të mos vënë re mospërputhjet e vogla. Ai duhej të ishte më i kujdesshëm. Por në të njëjtën kohë, një pjesë e tij donte që ajo ta zbulonte. Donte të ishte i sinqert, t'i tregonte se kush ishte në të vërtetë. Donte të mund t'i thoshte se ai kishte fuqinë ta transformonte atë vend, ta largonte Rolandin prej andej, t'u jepte asaj dhe kolegëve ambientin e punës që meritonin. Por frika se mos e humbiste ishte më e madhe. Po të ishit në vendin e Larisës, a do t'i kishit besuar dikujt që fshite një sekret kaq të madh? Na tregoni në komente. Javët kaluan dhe konkursi po afrohej. Larisa ishte gjithnjë e më nervoze, duke provuar pjatën finale që do të prezantonte, njoki me patate të ëmbël me salcë gorgonzola dhe arra të karamelizuara, shoqëruar me një sallatë rukola me dardhë dhe mjaltë.
Ishte një kombinim i guximshëm që përzjente rustiken me sofistikimin, tamam si ajo. Marceli kuptonte se ajo po vendoste gjithë shpresën në atë konkurs. Ishte sikur të ishte shansi i fundit për të ndryshuar jetën e saj, për t'i dhënë nënës trajtimin që i nevojitej, për t'i provuar vetes se ishte e aftë për më shumë. Një natë para udhëtimit për në konkurs, Larisa ishte veçanërisht e agjituar. Kontrolloi përbërësit 3 herë, provoi pjatën edhe një herë, rishikoi listën e veglave që duhej të merrte. Marceli qëndroi pranë saj gjatë gjithë kohës, duke u përpjekur ta qetësonte. Gjithçka do të shkojë mirë, Larisa. Ti je e mrekullueshme. Thjesht duhet të besosh në këtë. Ajo ndaloi atë që po bënte dhe e pa me sy që i shkëlqenin nga emocioni. Faleminderit, Marcel. Për gjithçka. Që ke qëndruar këtu me mua gjithë këto net, që më ke ndihmuar, që ke besuar në mua kur as unë vetë nuk besoja. Nuk e di çfarë do të kisha bërë pa ty. Marceli ndjeu gjoksin t'i shtrëngoi. Do t'ja kishe dal vetë. Ti gjithmonë ja del, por jam i lumtur që munda të jem këtu. Ata u pan për një moment që u duk se zgjati për gjithmonë. Dhe aty, në atë çast, Marceli e dinte me siguri absolute se ishte i humbur. Ishte dashuruar me atë grua në një mënyrë pa kthim. Dhe më e keqja e të gjithave ishte se ajo nuk e kishte idenë më të vogël se kush ishte ai në të vërtetë. Dita e konkursit zbardhi me një qiell të hirt mbi Tiranë, por për Larisen ishte sikur dielli të ishte më i ndritshëm se kurrë. Ishte zgjuar në 4 të mëngjesit, kishte rishikuar mendërisht çdo hap të recetës, kishte ndarë përbërësit me kujdesin e dikujt që prek bishuteri të çmuara. Marceli i kishte ofruar ta çonte me makinë deri në vendin e ngjarjes, por ajo refuzoi, duke thënë se duhej të shkonte vetëm, se ishte e rëndësishme ta bënte atë rrugë vetë, si një ritual kalimi. Ai e kuptoi, por për brenda ishte i shqetësuar. Nuk mund ta imagjinonte të qëndronte larg në atë ditë kaq të rëndësishme për të. Kështu që, pa i treguar askujt, vendosi të shkonte në vendin e konkursit në mënyrë diskrete. Veshur me rroba të zakonshme, një kapele dhe syze dielli, ai u përzje mes publikut që filloi të mblidhej në pallatin e kongreseve, ku do të mbahej ngjarja. Hapësira ishte e pamas, me tribuna nga njëra anë dhe një rresht banakësh profesional nga ana tjetër, ku konkurrentët do të përgatisnin pjatat e tyre. Kishte kamera kudo, prezantues që provonin fjalimet e tyre, antar jurie që bisedonin me ton serioz. Atmosfera ishte e tensionuar dhe plot pritshmëri, sikur të gjithë aty të ishin gati të dëshmonin diçka madhështore. Marceli gjeti një vend diskret në tribuna, gjysmë i fshehur pas një grupi studentësh gastronomie që komentonin me entuziazëm për konkurrentët. Nga aty, kishte një pamje perfekte të gjithë banakëve. Kërkoi Larisen dhe e gjeti në stacionin numër 7, veshur me një uniform të bardhë të patëmet, flokët të mbledhur topuz, duart që organizonin përbërësit me saktësi. Edhe nga larg, ai mund të dallonte nervozizmin e saj. Shihte mënyrën se si merrte frym thellë, si kontrollonte përbërësit vazhdimisht, si duart i dridheshin lehtë kur përdorte thikat. Donte të zbriste atje dhe t'i thoshte se gjithçka do të shkonte mirë, por e dinte se kjo vetëm do ta bënte më nervoze. Prezantuesi u ngjit në skenën qendrore dhe nisi ngjarjen me një zë entuziast që u përhap në të gjithë hapësirën. Zonja dhe zotërinj, mirë se vini në konkursin e 10 gastronomik të Tiranës. Sot, 24 kuzhinierë të talentuar amator do të garojnë për çmimin e madh prej 5 milion lekësh dhe një vend në një program mentorimi me shefa të njohur. Përgatituni për një pasditë shijesh, emocionesh dhe shumë talenti. Publiku duartrokiti me entuziazëm dhe Marceli ndjeu zemrën t'i rrite më shpejt. 5 milion lekë. Ishte pikërisht ajo që i duhej Larisës për të filluar trajtimin e nënës së saj. Ai u lut në heshtje që ajo t'ia dilte. Kronometri u ndez dhe konkurrentët filluan të punonin. Kuzhina u shndërrua në një valle frenetike lëvizjesh të sinkronizuara, thika që prisnin përbërës, tigan që fërshëllenin në zjarr, furra që haheshin e mbylleshin. Larisa ishte e përqendruar me një shprehje vendosmërie që Marceli nuk e kishte parë kurrë më parë. Ajo priste patatet e ëmbla me saktësi kirurgjikale, përgatiste salcën me lëvizje fluide, rregullonte erëzat me besimin e dikujt që njeh çdo notë të simfonisë që po krijon. Marceli mezi i puliste syt, plotësisht i zhytur në vëzhgimin e saj. Ishte sikur, në atë moment, ajo të ishte në elementin e saj të vërtet, e lirë nga prangat e uniformës së kamerieres, e lirë nga poshtërimet e Rolandit, e lirë për të qenë pikërisht ajo që gjithmonë duhej të kishte qenë.
Dhe ishte e bukur për t'u parë. Koha kalonte dhe tensioni rritej. Disa konkurrent filluan të bënin gabime, njëri derdhi salcën në banak, tjetri dogji shoqëruesin, një vajzë e re filloi të qante nga nervozizmi. Por Larisa qëndronte e patundur, e fokusuar, pothuajse në trans, ajo provoi salcën, rregulloi kripën, shtoi një maj armyshku. Montoi pjatën me një kujdes artistik, njokit të vendosur në gjysmë rreth, salca e derdhur me saktësi, sallata e pozicionuar për të krijuar kontrast vizual, arrat e karamelizuara që shkëlqenin si bishuteri të vogla të arta. Kur kronometri u zerua dhe sirena u dëgjua në të gjithë hapësirën, ajo bëri një hap prapa dhe pa pjatën me një përzierje krenarie dhe ankthi. Kishte dhënë më të mirën e saj. Tani ishte radha e jurisë të vendoste. Antarët e jurisë filluan të qarkullonin mes banakëve, duke provuar çdo pjatë me shprehje të ftohta që nuk zbulonin asgjë. Kur arritën në stacionin e Larisës, Marseli u përkul përpara, sikur kjo mund ta ndihmonte të shihte më mirë. Një nga antarët e jurisë, një shefe e famshme e quajtur Renata Hoxha, provoi njokin dhe mbylli syt për një moment. Pastaj bëri disa shënime dhe bisedoi me zë të ulët me antarët e tjerë të jurisë. Marseli nuk mund t'i lexonte buzët, por nga gjua e trupit dukej pozitive. Pas 2 orësh diskutimesh që u dukën si një përjetësi, juria u kthye në skenë. Prezantuesi mori zarfin me rezultatet dhe filloi të shpallte finalistët. 5 emra u thirrën dhe me secilin që nuk ishte Larisa, Marseli ndjente zemrën t'i shtrëngoi pak më shumë. Deri kur më në fund, dhe finalistja jonë e fundit është Larisa Gashi, me njokin e saj me patate të ëmbël me gorgonzola dhe ara të karamelizuara. Marseli gati u ngrit për të duar trokitur, por u përmbaj. Larisa u ngjit në skenë me këmbë që i dridheshin, por me një buzëqeshje të gjerë në fytyrë. Ja kishte dalë. Ishte mes 5 më të mirëve. Faza finale konsistonte në një seri pyetjesh nga juria, ku ata pyesnin për pjatën, zgjedhjet e përbërësve, teknikat e përdorura. Larisa ju përgjigj çdo pyetje me një pasion dhe një sinqeritet që prekte zemrën. Ajo foli për gjyshen që e mësoi të gatuante, për rëndësinë e bashkimit të traditës me inovacionin, për mënyrën se si ushqimi ishte, për të një formë dashurie dhe kujdesi. Shefja Renata bëri pyetjen e fundit: Larisa, çfarë të motivoi të marrësh pjesë në këtë konkurs? Larisa mori frymë thellë dhe zëri i saj u drodh lehtë kur u përgjigj: nëna ime është e sëmurë dhe ka nevojë për një trajtim të shtrenjtë që unë nuk mund ta përballoj vetëm. Por më shumë se parat, doja t'i provoja vetes se jam e aftë. Se mund të jem më shumë se sa rrethanat më thonë se jam. Kjo pjatë përfaqëson gjithçka që kam mësuar, gjithçka që dua dhe gjithçka që shpresoj për të ardhmen. Pati një heshtje emocionuese në publik dhe madje edhe disa nga antarët e jurisë dukeshin të prekur. Marseli ndjeu syt t'i digjinin dhe ju desh të puliste syt disa herë për të mos lejuar lotët të binin. Pas gjysmë ore tjetër diskutimesh, u shpall rezultati final. Vendi i tretë shkoi për një shef të ri nga Durrësi. Vendi i dytë, me një çmim prej 2.500.000 lekësh, shkoi për Larisa Gashin. Ajo nuk fitoi vendin e parë, por kishte fituar para të mjaftueshme për të filluar trajtimin e nënës dhe i mbetej edhe pak për të kursyer. Kur u thirr emri i saj, Larisa mbuloi fytyrën me duar dhe filloi të qante. U ngjit në skenë duke u lëkundur, përqafoi konkurrentët e tjerë, mori trofeun dhe çekun simbolik. Në mikrofon, me zë të thyer, ajo falenderoi nënën, kolegët e punës që gjithmonë e mbështetën, dhe një person të veçantë që i dha guximin të mos dorëzohej, pa përmendur emra. Marseli e dinte se ajo po fliste për të. Dhe në atë moment, ndjeu një përzierje krenarie të pamas dhe faji dërmues. Ai kishte kontribuar, por gjithashtu po e mashtronte atë grua të mrekullueshme. Dhe sa më shumë kalonte koha, aq më e vështirë bëhej të imagjinonte momentin kur do të tregonte të vërtetën. Pas ceremonisë, Larisa zbriti nga skena e rrethuar nga njerëz të tjerë që e uronin. Marseli qëndroi aty ku ishte, duke vëzhguar nga larg, i lumtur për të, por pa guximin të afrohej. Ishte më mirë kështu. Ajo nuk e dinte se ai ishte aty, dhe ai do të kthehej në shtëpi diskretisht. Por fati kishte plane të tjera. Ndërsa Marseli zbriste tribunat duke u përpjekur të kalonte pa u vënë re, një burr me kostum ju afrua me një buzëqeshje të gjerë. Ishte një gazetar i një kanali televiziv që mbulonte ngjarje gastronomike. Marcel Krasniqi? Ju jeni vërtet? Çfarë surprizet ju gjej këtu? Marseli ndjeu gjakun t'i ngrinte.
U përpoq t'i bënte shenjë burrit të ulte zërin, por ishte tepër vonë. Disa njerëz përreth filluan të shikonin, të pëshpërisnin. Gazetari, pa e kuptuar sikletin që po shkaktonte, vazhdoi të fliste me zë të lartë, nuk e dija që interesoheshit për konkurse gastronomike. Zotëri, jeni këtu për të vlerësuar talentet të mundshme për rrjetin tuaj të restoranteve? Ah, për ata që nuk e din, ky është Marcel Krasniqi, pronari i rrjetit të famshëm Villa Shia, një nga më të mëdhenj në Tiranë. Bota e Marcelit u shem. Ai pa, si në lëvizje të ngadalt, Larisën të kthehej në drejtim të zhurmës. Pa momentin e sakt kur ajo e njohu, edhe me kapele dhe syze. Pa hutimin që pushtoi fytyrën e saj, pastaj kuptimin dhe më në fund dhimbjen. Ajo u afrua ngadalë, sikur të ishte në trans, duke shtyrë njerëzit pa kërkuar leje. Kur arriti mjaftueshëm afër, foli me zë të ulët, por të ngarkuar me emocion. Marcel Krasniqi? Pronari i rrjetit Villa Shia? Ti je pronari i restorantit? Ai u përpoq të thoshte diçka, por fjalët nuk i dilnin. Larisa pa përreth, duke kuptuar se njerëzit po vëzhgonin dhe e tërhoqin nga krahu në një cep më të fshehtë të hollit. Aty, larg syve kureshtar, ajo e pa me një përzierje zemërimi dhe mosbesimi. Më thuaj se nuk është e vërtetë. Më thuaj se ky është ndonjë gabim. Larisa, mund të shpjegosh çfarë, Marcel? Që kalove javë të tëra duke u shtirur si dikush tjetër? Që më gënjeve çdo ditë? Që më petë të cenueshme, duke qarë, duke u hapur, duke treguar problemet e mia dhe ti ishe aty duke qeshur me mua? Kur nuk kam qeshur me ty? Kur? Unë shkova atje sepse doja të kuptoja pse restoranti ishte në rënje. Duhej të shija me sytë e mi, të ndjeja atë që ndjenin punonisit. Ti je pronari, Marcel. Ti gjithmonë ke pasur fuqinë të ndryshosh gjithçka. Të largosh Rolandin prej andej, të përmirësosh kushtet e punës, të bësh gjithçka ndryshe. Por në vend të kësaj, ti preferove të luaje me maska, të luaje të varfrin, të luaje me ndjenjat e njerëzve. Me mua. Nuk ishte loj, Larisa. Unë mësova më shumë në ato javë se në vitet të tëra raportesh. Unë pash se çfarë ishte vërtet gabim. Dhe po, do të ndryshoj gjithçka. Por më duhej kjo kohë për të kuptuar. Po unë isha pjesë e hulumtimit? Isha një kavje për eksperimentin tënd social? Ti më përdore, Marcel. Më bëre të besoja se ishe dikush i sinqert, dikush që e kuptonte luftën time. Dhe gjithçka ishte gënjeshtër. Ndjenjat e mia për ty nuk ishin gënjeshtër, Larisa. Gjithçka që ndjeva, gjithçka që ndodhi mes nesh, ishte e vërtetë. Larisa qeshi, por ishte një e qeshur e hidhur, pa gëzim. E vërtetë? Si mund të jetë e vërtetë nëse as emri yt nuk ishte i vërtetë? Si mund të besoj në çdo gjë që thua tani? Ajo bëri një hap prapa, duke shtrënguar trofeun në gjoks sikur të ishte një mburoj. Të lutem, mos u përpiq të më kontaktosh. Mos u shfaq në restoran. Mos dërgo mesazhe, mos bëj asgjë. Kam nevojë për kohë për ta përpunuar gjithë këtë. Dhe sinqerisht, nuk e di nëse do të arritë të fal ndonjëherë. Para se ai të mund të thoshte diçka tjetër, Larisa u kthye dhe u largua, duke u zhdukur në mes të turmës që ende qarkullonte në hol. Marceli mbeti aty, i paralizuar, duke u ndjerë sikur kishte marrë një grusht në stomak. E kishte humbur. Në momentin kur ajo kishte më shumë nevojë për mbështetje, në ditën kur kishte arritur diçka kaq të rëndësishme, ai e kishte shkatëruar gjithçka. U kthye në shtëpi si në mjegull, pa mundur të mendonte qartë. Besniku u përpoq t'i telefononte disa herë, por ai nuk ju përgjigj. U mbyll në apartament dhe qëndroi duke parë qytetin e ndriçuar poshtë, duke u ndjerë më i vetmuar se kurrë. Të nesërmen, kur arriti në Villa Shia, zbuloi se Larisa nuk ishte paraqitur në punë. I telefonoi në celular, por i doli direkt kutia postare. Pyeti Sonjan, por ajo tha se Larisa i kishte dërguar një mesazh duke thënë se do të jepte dorëheqjen dhe se po udhëtonte për të qëndruar me nënën e saj për pak kohë. Marceli u ul në një nga tavolinat e restorantit të zbrazët dhe, për herë të parë pas shumë kohësh, la lotët të binin. Kishte arritur atë që donte, të kuptonte se çfarë nuk shkonte me biznesin. Por në proces, kishte humbur të vetmen gjë që kishte vërtet rëndësi. Ditët në vijim ishin më të vështira të jetës së tij. U përpoq të përqendrohej në punë, por nuk mundej.
Gjithçka i kujtonte atë, kuzhina ku kaluan kaq shumë net, tavolinat që ajo shërbente me një buzëqeshje edhe kur ishte e raskapitur, përparsja e varur në dhomën e zhveshjes. Atëherë Marceli mori një vendim. Nëse nuk mund të kthehej pas në gënjeshtër, të paktën mund të bënte atë që duhej të kishte bërë që në fillim, të merrte përgjegjësinë dhe të ndryshonte gjithçka. Organizoi një mbledhje me të gjithë punonjësit e Vila Shia, përfshirë Rolandin, i cili u paraqit me arrogancën e tij të zakonshme. Kur të gjithë u mblodhen në sallë, Marceli u ngjit në një karrige që të gjithë ta shihnin. Mori frymë thellë dhe filloi të fliste. Kam një rrëfim për të bërë. Ju më njihni si Marcel Shkreli, kamarieri që u punësua disa javë më parë. Por ky nuk është emri im i vërtetë. Unë jam Marcel Krasniqi, pronari i këtij rrjeti restorantesh. Pati një heshtje shokuese. Sonia zgurdulloi syt, arditi la të binte lecka që mbante, Teto Meliha vuri dorën në gojë. Rolandi u zbe dukshëm. U maskova dhe erdha të punoj këtu, sepse shifrat po binin dhe unë nuk e kuptoja pse. Tani e kuptoj. Dhe faji është i imi. Unë kam qenë një pronar i munguar, që u besova njerëzve të gabuar, që nuk u kujdesa të njëja punonjësit, që lash të instaloj një ambient toksik. Ai shikoi drejt për drejt Rolandin. Dhe ti, Roland Deda, je personifikimi i gjithçkaje që nuk shkon këtu. Të pash të poshtërosh punonjës, të u bërtasësh njerëzve që punojnë dy fishin tënd, të krijosh një klim frike dhe mos respekti. Kam shënime për çdo abuzim që dëshmova, çdo padrejtësi që bëre. Dhe nga ky moment, ti je i pushuar nga puna. Rolandi u përpoq të protestonte, por Marceli ngriti dorën. Nuk ka diskutim. Merr gjërat e tua dhe largohu. Rroga jote e fundit dhe pagesat e tjera do të jenë të disponueshme deri në fund të javës. Me fytyrën të kuqe nga zemërimi dhe poshtërimi, Rolandi doli duke përplasur këmbët. Sa po u mbyll dera, i gjithë ambienti u duk sikur mori frymë lirisht. Marceli vazhdoi, nga sot, shumë gjëra do të ndryshojnë këtu. Do të rrisim rrogat, do të zbatojmë orare më njerëzore, do të krijojmë një program përfitimesh dhe trajnimesh. Do të punësojmë një menaxher të ri që e kupton se të udhëheqësh do të thotë të shërbesh, jo të shtypësh. Dhe do ta bëjmë këtë vend atë që gjithmonë duhej të kishte qenë, një ambient pune i dinjitetshëm dhe respektues. Sonia filloi të qante dhe Teto Meliha duartrokiti. Dalë nga dalë, të gjithë ju bashkuan duartrokitjeve. Marceli zbriti nga karrigia dhe u përqafua nga disa punonjës. Por në mes të gjithë atij gëzimi, ai ndjente një zbrazëti të pamas. Sepse personi që më së shumti duhej të ishte aty duke dëshmuar atë, ishte pikërisht ai që kishte humbur. Ditët zvarriteshin sikur çdo orë të zgjaste një përjetësi. Marceli u zhyt kokë e këmbë në reformat e Vila Shia, duke punuar nga mëngjesi në darkë, sikur puna të mund të mbushte zbrazëtinë që kishte lënë Larisa. Punësoi një firmë konsulence për burimet njerëzore, zbatoi politika respekti dhe dinjiteti në punë, rriti rrogat, krijoi programe përfitimesh. Ambienti po transformohej, punonjësit ishin më të lumtur, klientët po ktheheshin. Shifrat përmirësoheshin çdo javë. Por asgjë nga këto nuk kishte rëndësi vërtet. Sepse sa herë që kalonte pranë kuzhinës, kujtonte netët që kaluan atje, duke qeshur, gatuar, duke ndarë ëndra. Sa herë që shihte një tavolinë bosh, kujtonte buzëqeshjen e saj duke shërbyer klientët. Mungesa e Larisës ishte një prani e vazhdueshme, një fantazm që e ndiqte në çdo cep të atij vendi. Besniku përpiqej ta gjallëronte, duke i thënë se kishte bërë gjën e duhur, se ndryshimet ishin të nevojshme, se restoranti po rilinte. Por Marceli e dinte se diçka themelore mungonte. Kishte rikuperuar biznesin, por kishte humbur shpirtin. Dhe shpirti kishte emrin e saj. 2 javë pas zbulimit, Marceli nuk duroi më. Duhej ta shihte, duhej të përpiqej të shpjegonte, edhe nëse ajo nuk donte të dëgjonte. I kërkoi besnikut të gjente adresën e saj, dhe pas disa këmbënguljesh, asistenti u dorëzua. Ishte një shtëpi e thjeshtë në kombinat, një lagje punëtore ku shtëpit ishin të vogla, por të mirë mbajtura. Marceli shkoi atje një pasdite të shtunë, veshur me rroba të thjeshta, pa bujë. Parkoi makinën disa bloqe më larg dhe eci deri tek adresa. Shtëpia ishte lyer me të verdh të çelët, kishte një kopsht të vogël përpara me disa bimë, një gardh të ulët druri. Mund ta ndjente zemrën t'i rrite fort në gjoks ndërsa ecte drejt derës. Ira ziles dhe priti.
Dëgjoj hapa nga ana tjetër dhe kur dera u hap, aty ishte ajo. Larisa, me flokët e lëshuar mbi supe, veshur me një palë gjinse dhe një bluzë të thjeshtë, pa grim. Ishte edhe më e bukur se sa e mbante mend, edhe me rrathët e zinj nën sy që tregonin net pa gjumë. Kur ajo e pa, shpreja në fytyrën e saj kaloi nëpër disa faza, habi, zemërim, lodhje dhe më në fund një dorëheqje e trishtë. Çfarë po bën këtu, Marcel? Më duhej të shija. Më duhej të përpiqesha të shpjegoja. E di që më kërkove të mos shfaqesha, por nuk mund të vazhdoj përpara pa provuar të paktën. Larisa pshertiu dhe shikoi pas brenda shtëpisë. Pastaj e shikoi përsëri dhe i bëri shenjë me kokë. Hyr. Por vetëm sepse nuk dua që fqinjet të përgjojnë. Ai hyri dhe u çua në një dhomë të vogël ndenjeje. Kishte një divan të vjetër por të pastër, një televizor të vjetër, disa foto në mur që tregonin Larisën fëmijë me një grua që duhet të ishte nëna e saj. Ambienti ishte modest, por kishte një ngrohtësi njerëzore që apartamentet luksoze të Marcelit nuk e kishin pasur kurrë. Nëna ime po fle, kështu që fol me zë të ulët, tha Larisa, duke kryqëzuar krahët. Ke 5 minuta. Marceli gëlltiti pështymën. Në rregull. E di që e prisha gjithçka, Larisa. E di që ke çdo të drejtë të më urresh. Por dua që të kuptosh se kur nuk kam dashur të lëndoj. Por më lëndove, Marcel. Më bëre për budallaqe. Më bëre të besoja se ishe një njeri i zakonshëm që e kuptonte luftën time, që ishte dikush tek i cili mund të besoja. Dhe gjithçka ishte një farsë. Nuk ishte farsë, Larisa. Ndjenjat e mia nuk ishin kur farsë. Unë shkova atje me qëllimin për të kuptuar se çfarë nuk shkonte me restorantin, kjo është e vërtetë. Por ajo që ndodhi mes nesh nuk ishte në plane. Unë u dashurova me ty vërtet. Dhe kjo më friksoi sepse e dija që po gënjeja për atë që isha. Larisa tundi kokën, syt i shkëlqenin nga lotët e përmbajtur. Atëherë pse nuk e the të vërtetën? Pate kaq shumë mundësi. Gjithë ato net në kuzhinë, gjithë ato biseda. Mund të ma kishe thënë. Kisha frikë, Larisa. Frikë se do të më trajtoje ndryshe po ta dije. Frikë se do të humbisja lidhjen që po ndërtonim. E di që ishte egoizëm nga ana ime, e di që ishte gabim. Por për herë të parë në jetën time, dikush po më shite për atë që isha vërtet, jo për atë që kisha. Dhe nuk doja ta humbisja këtë. Një lot rëshiti në përfytyrën e Larisës. Por ti nuk e kupton, Marcel? Ti ma hoqe zgjedhjen. Unë nuk munda të vendosja nëse doja të besoja duke e ditur se kush ishe vërtet. Ti vendose për mua. Dhe kjo dhemb më shumë se vetë gënjeshtra. Marceli bëri një hap përpara, por ndaloi kur e pa atë të tërhiqej. Ke të drejtë. Dhe më vjen shumë keq. Më shumë se sa mund ta imagjinosh. Por erdha këtu për të treguar se çfarë bëra pasi u largove. Ai filloi të tregonte për mbledhjen me punonjësit, për zbulimin e identitetit të tij, për pushimin e Rolandit para të gjithëve. Tregoi për ndryshimet që zbatoi, për rritjen e rrogave, për ambientin e ri të punës që po ndërtohej. Larisa dëgjonte në heshtje, me një shprehje që ai nuk arrinte ta deshifronte. Kur mbaroi, ajo heshti për një moment të gjatë. Pastaj tha, me zë të ulët, ti bëre atë që duhej të kishe bërë shumë kohë më parë. Por nuk e bëre sepse ishte e drejtë, e bëre sepse humbe diçka që doje. Ky është ndryshimi. Akuza dhemte, por Marceli e dinte se kishte një bazë të vërtetë. Ndoshta në fillim ishte e vërtetë. Por gjatë procesit, unë mësova gjëra që shkojnë shumë përtej teje dhe meje. Mësova se po dështoja me njerëzit që vareshin nga unë. Mësova se parat dhe raportet nuk thon asgjë për atë që ka vërtet rëndësi. Mësova se suksesi i një biznesi matet me lumturinë e njerëzve që punojnë në të, jo vetëm me fitimin. Ai bëri një hap tjetër përpara, dhe këtë herë ajo nuk u tërhoq. Dhe mësova se u dashurova me një grua të pabesueshme, që ka më shumë guxim, më shumë mirësi dhe më shumë talent se kushdo që kam njohur ndonjëherë. Një grua që nuk e meritoj, por që dua të kem shansin ta meritoj një ditë. Larisa mbylli syt, lotët tani binin lirshëm. Marcel, nuk e di nëse mund të besoj përsëri. Ti theve diçka brenda meje. Më bëre të vë në dyshim gjykimin tim. Më bëre të ndihem budallaqe.
Ti nuk je budallaqe, Larisa. Ti je personi më inteligjent që njoh. Dhe unë isha idioti që nuk pata guximin të isha i sinqert që në fillim. Por unë jam këtu, pa maska, pa gënjeshtra, duke të kërkuar një shans për të provuar se mund të jem më i mirë. Nuk po të kërkoj të më falësh tani. Po të kërkoj vetëm të mos e mbyllësh derën plotësisht. Larisa hapi sytë dhe e pa me një intensitet që ja ndaloi zemrën për një sekondë. Çfarë do nga unë, Marcel? Dua shansin për të rifilluar. Në mënyrën e duhur këtë herë. Dua të njoh vërtet, pa gënjeshtra. Dua të tregoj se kush jam kur nuk fshihem pas një maske. Dhe dua të njoh edhe ty, të gjitha anët, ato që kam parë tashmë dhe ato që nuk i kam parë ende. Por vetëm nëse ti do nëse më thua të largohem tani, do ta respektoj. Nuk do të këmbëngull, nuk do të shfaqem përsëri. Vendimi është i yti. Heshtja që pasoi ishte më e gjata e jetës së Marcelit. Larisa qëndroi aty duke e parë dhe ai pothuajse mund të dëgjonte mendimet e saj, konfliktin e brendshëm mes zemërimit dhe ndjenjave që ende ekzistonin. Më në fund, ajo foli me zë të dridhur, kam nevojë për kohë, Marcel. Nuk mund të bëj sikur asgjë nuk ka ndodhur dhe të kthehem sikur gjithçka është në rregull. Ti më lëndove. Dhe besimi nuk rindërtohet nga një ditë në tjetrën. E kuptoj. Sa kohë të duhet? Nuk e di. Mund të jenë javë, mund të jenë muaj. Duhet të riorganizoj kokën time, të kujdesem për nënën time, ta përpunoj gjithë këtë. Dhe duhet të shoh nëse ti ke ndryshuar vërtet, apo nëse kjo është thjesht një tjetër performancë. Marceli pohoi me kokë, duke ndier një therje dhimbjeje, por edhe një lehtësim. Ajo nuk po e mbyllte derën plotësisht. Kishte ende shpresë. Do të pres. Sa kohë të jetë e nevojshme. Dhe do të ta provoj me vepra dhe jo me fjalë se kam ndryshuar. Se jam dikush tek i cili mund të besosh. Një zë i dobët erdhi nga njëra prej dhomave. Larisa? Je mirë, bia ime? Ishte zonja Tefta. Larisa fshiu shpejt lotët dhe u përgjigj, gjithçka në rregull, mami. Po vi tani. Ajo shikoi Marcelin. Duhet të ikësh. Ai pohoi me kokë dhe eci drejt derës. Para se të dilte, u kthye edhe një herë. Larisa, dua vetëm të dish një gjë. Gjithçka që ndjeva për ty ishte e vërtetë. Momentet që kaluam bashk ishin më të vërtetat e jetës sime. Dhe do ta mbaj këtë me vete gjithmonë, çfarëdo që të ndodhë. Ajo nuk u përgjigj, por kishte diçka në vështrimin e saj që i dha një fije shprese. Marceli doli prej andej me zemër të rënduar, por jo plotësisht të shkatëruar. Kishte bërë gjithçka që mundej. Tani ishte çështje pritjeje dhe shprese që koha të shëronte plagët që ai vet i kishte shkaktuar. Muajt në vijim ishin të transformimit. Marceli ju përkushtua jo vetëm vilashia, por të gjithë rrjetit të restoranteve. Vizitoi çdo njësi personalisht, bisedoi me punonjësit, dëgjoi ankesat, zbatoi ndryshime. Krijoi kanale komunikimi të drejtë për drejtë, programe zhvillimi personal, politika të qarta kundër çdo lloj abuzimi. E gjithë kompania filloi të ndryshonte, të humanizohej. Dhe ndërsa punonte, mendonte për Larisen çdo ditë. Nuk u përpoq ta kontaktonte, duke respektuar kërkesën e saj, por nëpërmjet të një orëve të përbashkët në restorant, merrte vesh se si ishte. Mësoi se trajtimi i nënës së saj po shkonte mirë, se ajo kishte përdorur një pjesë të çmimit për të bler pajisje kuzhine dhe po jepte kurse private gatimi, se ishte më e qetë dhe e lumtur. 3 muaj pas bisedës së fundit, Marceli ishte në zyrën e tij kur besniku hyri me një buzëqeshje misterioze në fytyrë. Ka dikush që do të flasë me ty në recepcion. Marceli ngriti syt nga letrat. Kush është? Mendoj se është më mirë ta shohësh vetë. I intriguar, Marceli zbriti në recepcion dhe ndjeu zemrën gati t'i dilte nga vendi kur e pa. Larisa ishte aty, veshur me pantallona klasike dhe një bluzë elegante, flokët të mbledhur topuz, duke mbajtur një dosje dokumentesh. Ishte ndryshe, më e sigurt, më e pjekur. Kur sytë e tyre u takuan, ajo i dha një buzëqeshje të vogël. Përshëndetje, Marcel. Larisa. Unë nuk prisja të shija këtu. Ka ndodhur gjë? Ajo tundi kokën. Gjithçka në rregull. Thjesht erdha sepse mendova se ishte koha të bisedonim. Vërtet këtë herë.
Ai e çoi në zyrën e tij dhe i ofroi kafe, të cilën ajo e pranoi. U ulën në koltuqe të rehatshme dhe për disa sekonda vetëm u pan, pa ditur nga t'ia fillonin. Si je? Pyeti Marceli duke thyer heshtjen. Jam mirë. Më mirë. Nëna ime po i përgjigjet mirë trajtimit, kurse te gatimit po shkojnë shumë mirë. Kam arritur të mbledh pak para dhe po mendoj të hap një biznes të vogël me ushqim shtëpie. Asgjë të madhe, vetëm diçka për të filluar. Kjo është e mrekullueshme, Larisa. E dija që do t'ja dilje. Ajo buzëqeshi, një buzëqeshje e sinqertë. Po ti? Dëgjova se e ke kthyer rrjetin përmbys. Që punonisit janë shumë më të lumtur, që ambienti ka ndryshuar plotësisht. U përpoqa të bëja atë që ishte e drejtë. Mësova shumë në ato javë duke punuar i maskuar. Mësova kryesisht se isha larguar shumë nga njerëzit që bëjnë gjithçka të funksionojë. Kështu që po, ndryshova. Shumë gjëra. Dhe ende po ndryshoj. Larisa mori frymë thellë dhe hapi dosjen që kishte sjell. Nxori disa letra dhe i vendosi mbi tavolinë. Erdha këtu për 2 arsye. E para është kjo. Marceli mori letrat dhe pa se ishte një projekt i detajuar për një restoran. Kishte planimetri, menu të sugjeruar, analizë kostosh, gjithçka shumë mirë e përpunuar. Është projekti im, shpjegoi Larisa. Restoranti që kam dashur gjithmonë të kem, kam kaluar muajt e fundit duke e zhvilluar këtë, duke menduar për çdo detaj. Dhe doja të ta tregoja sepse ti ishe një nga njerëzit që më frymëzuan të mos hiqja dorë nga kjo ëndër. Marceli e lexoi projektin me vëmendje në rritje. Ishte brillant. I thjesht por i sofistikuar, mikpritës por profesional. Pikërisht lloji i vendit që i mungonte qytetit. Kjo këtu është e mrekullueshme, Larisa. Vërtet ke menduar për gjithçka. Dhe do të doja shumë të ndihmoja në ndonjë mënyrë, nëse ma lejon. Jo si një favor, por si një investitor që beson në projekt. Larisa buzëqeshi. Në të vërtet, erdha të propozoj një partneritet. Unë kam vizionin dhe talentin kulinar. Ti ke përvojën e biznesit dhe burimet. Mund ta bënim këtë bashkë, si ortak. Në mënyrë profesionale dhe të qartë. Marceli ndjeu zemrën t'i rrite më shpejt. Ajo po i ofronte një shans të ri në një mënyrë tjetër. Do ta doja shumë këtë. Por vetëm nëse je e sigurt se do të punosh me mua pas gjithë asaj që ndodhi. Larisa u bë serioze. Kam kaluar muajt e fundit duke menduar shumë për gjithçka. Për ty, për mua, për atë që ndodhi. Dhe kuptova disa gjëra. Ti gabove, po. Gënjeshtra ishte gabim. Por pash gjithashtu se ti mësove nga gabimi. Pash se ti ndryshove vërtet, jo vetëm në letër por në praktik. Dhe kuptova se ndjenjat që kisha për ty nuk u zhdukën vetëm sepse isha e lënduar. Marceli mbajti frymën, pa ditur çfarë të thoshte. Ajo vazhdoi, por mësova gjithashtu se duhet të besoj në instinktet dhe forcën time. Se nuk kam nevojë për askënd për të më vërtetuar apo për të realizuar ëndrat e mia, mund ta bëj vetëm nëse duhet. Por mësova gjithashtu se ndonjëherë është më mirë t'i bësh gjërat e shoqëruar, kur shoqëria është e duhura. Atëherë arsyeja e dytë që erdhe këtu është të jap një përgjigje. Për ne. Për mundësinë e rifillimit. Heshtja në dhomë ishte pothuajse e prekshme. Marceli priti me zemrën që i rrite aq fort sa ishte i sigurt se ajo mund ta dëgjonte. Dua të provoj, Marcel. Por në mënyrë tjetër. Pa nxitim, pa presion. Duke të njohur ty vërtet, duke të lënë ty të më njohësh mua vërtet. Duke ndërtuar diçka të qëndrueshme, të bazuar në ndershmëri dhe respekt. Mendon se mund ta bësh këtë? Marceli ndjeu sytë t'i digjinin nga emocioni. Mundem. Dhe do të bëj gjithçka siç duhet këtë herë. Pa gënjeshtra, pa maska. Vetëm unë, ashtu siç jam, me të gjitha defektet dhe cilësitë e mia. Larisa i zgjati dorën. Atëherë le të rifillojmë. Përshëndetje, unë quhem Larisa Gashi. Jam 26 vjeç, adhuroj të gatuaj, jam jashtëzakonisht mbrojtëse me njerëzit që dua, dhe po përpiqem të realizoj ëndrrën për të pasur restorantin tim. Marceli i shtrëngoi dorën duke buzëqeshur me sy plot lodh. Përshëndetje, Larisa. Unë quhem Marcel Krasniqi.
jam 32 vjeç, jam biznesmen, por ende po mësoj se çfarë do të thotë kjo vërtet, kam bërë gabime të tmerrshme, por po përpiqem të jem më i mirë çdo ditë, dhe u dashurova me gruan më të mrekullueshme që kam njohur ndonjëherë. Ata qëndruan kështu për një moment, me duar të shtrënguara, duke parë njëri tjetrin. Dhe aty, në atë dhomë të heshtur, filluan nga e para. Vërtet këtë herë. Pa gënjeshtra, pa maska, vetëm dy njerëz të papërsosur që përpiqeshin të ndërtonin diçka të mirë së bashku. Në muajt në vijim, Larisa u kthye të punonte në Vila Shia, por tani në një pozicion krejtësisht të ndryshëm. Ajo nuk ishte më thjesht një kameriere. Ishte konsulente për përvojën e klientit, përgjegjëse për trajnimin e ekipit, zhvillimin e pjatave të reja dhe sigurimin që ambienti i punës të mbetej i shëndetshëm. Dhe paralelisht punonte me Marcelin në projektin e restorantit të saj. Ata kalonin orë të tëra bashk, duke planifikuar, diskutuar, ndonjëherë duke mos u pajtuar, por gjithmonë me respekt. Mësonin nga njëri tjetri. Marceli mësonte për pasionin, për vendosjen e zemrës në punë, për rëndësinë e kujdesit ndaj njerëzve. Larisa mësonte për menaxhimin, për mënyrën se si t'i shndërronte ëndrat në realitet, për mënyrën se si të udhëhiqte me vendosmëri pa humbur njerëzillëkun. Dhe ngadalë, shumë ngadalë, ata po afroheshin jo vetëm si partner biznesi, por si shok. Darkat që fillonin si mbledhje pune përfundonin me biseda të thella për jetën. Mesazhet për furnitorët shndërroheshin në mirëmëngjes dhe natën e mirë. Takimet e rastësishme në restorant bëheshin shëtitje të gjata nëpër qytet. 6 muaj më vonë, restoranti i vogël i Larisës u inaugurua. Ajo këmbënguli ta quante shtëpia e teftës, në nder të nënës së saj që ishte tashmë shumë më mirë dhe që ishte aty në inaugurim, krenare dhe e emocionuar. Ishte një vend i vogël, me vetëm 15 tavolina, dekorim të thjeshtë por mikpritës, dhe një menu që kombinonte receta tradicionale me prekje moderne. Marceli ishte aty, jo si ortak që do të kontrolloj, por si partner që mbështet. E pa Larisën të komandonte atë hapësirë me një hijeshi natyrale, duke trajtuar çdo klient sikur të ishte një mik i familjes, çdo pjatë sikur të ishte një deklaratë dashurie. Në fund të natës, kur klienti i fundit ishte larguar dhe Larisa po mblidhte gjërat, Marceli e ndihmoi të pastronte tavolinën. Punonin në një heshtje të rehatshme, njëri pranë tjetrit, siç kishin bërë kaq herë në atë kuzhinën e Vila Shia. Ja dole, tha Marceli me zë të ulët. E realizove ëndrrën tënde. Larisa buzëqeshi, e lodhur por e lumtur. Ja dolëm. Sepse unë nuk do të kisha arritur këtu pa ty, pa atë që më mësove, pa mbështetjen që më dhe. Edhe me gjithçka që ndodhi në fillim, në fund të fundit, ti ishe pjesë e rëndësishme e këtij udhëtimi. Marceli u afrua dhe, për herë të parë që nga zbulimi, i preku fytyrën me delikatesë. Dhe ti ishe pjesë e rëndësishme e udhëtimit tim gjithashtu. Më mësove të jem përsëri njeri. Më tregove se suksesi pa shpirt nuk është sukses, është vetëm një guask e zbrazët. Larisa vendosi dorën mbi të tijën. Të dy mësuam shumë, apo jo? Marceli pohoi me kokë dhe u përkul ngadalë. Kur buzët e tyre u takuan, ishte sikur të gjitha hidhërimet, të gjitha frikërat, të gjitha dyshimet u shkrin. Ishte një puthjeri fillimi, premtimi. E dy zemrave që më në fund i lejonin vetes të besonin përsëri. Kur u larguan, Larisa përshpëriti, pa gënjeshtra më. Marceli buzëqeshi. Pa gënjeshtra më. Vetëm e vërteta nga tani e tutje. Dhe aty, në restorantin e vogël që përfaqësonte ëndrat e Larisës dhe shpengimin e Marcelit, dy shpirtra gjetën më në fund vendin e tyre. Një vend i ndërtuar mbi ndershmëri, respekt dhe një dashuri që i mbijetoi stuhive sepse, në thelb, kishte qenë gjithmonë e vërtetë. Vila Shia vazhdoi të lulëzonte, tani si një model se si një biznes duhet t'i trajtoj punonisit e tij. Dhe shtëpia e teftës u bë një nga vendet më të dashura të lagjes, gjithmonë plot, gjithmonë mikpritës, gjithmonë plot me histori dashurie dhe rifillimesh. Sepse në fund, ajo histori nuk ishte kur vetëm për një biznesmen të maskuar apo për një kameriere me ëndra të mëdha. Ishte për dy njerëz të papërsosur që gjetën tek njëri tjetri guximin për të qenë më të mirë. Ishte për të mësuar se dashuria e vërtet nuk shkon me maska, se besimi ndërtohet me transparencë dhe se ndonjëherë duhet të humbasësh gjithçka për të kuptuar se çfarë ka vërtet rëndësi.
dhe ata jetuan, jo një fund të përsosur për allash, por diçka shumë më të vlefshme, një jetë reale, me sfida dhe gëzime, të ndërtuar mbi një bazë të fortë të vërtetë, respekti dhe një dashurie që zgjodhen ta kultivonin çdo ditë. Një vendim në të njëjtën kohë. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Marcelit dhe Larisës t'ju ketë prekur zemrën. Nëse jeni emocionuar me këtë udhëtim gabimesh, falje dhe rifillimesh, klikoni butonin e pëlqimit, abohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju preku më shumë në këtë histori. Ishte guximi i Larisës për të mbrojtur kolegët e saj? Ishte transformimi i Marcelit kur kuptoi gabimet e tij? Apo ishte rifillimi plot shpresë që ata ndërtuan së bashku? Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor, luftërat me të cilat përballemi dhe forcën që gjejmë për të rifilluar. Ju presim në episodin e ardhshëm me një tjetër histori që do t'ju prek emocionet.